Pas ndërhyrjes kirurgjikale në gjinë në muajin janar, kjo zonjë 58 vjeçare vazhdon të kryej kimioterapit në spitalin onkologjik. Ajorofen për Vision Plus betejën me sëmundjen që shokoi atë dhe familjen e saj, ndërsa apelon për çdo grua që kontrollet të jenë pjesë e pandashme për të mbrojtur shëndetin. Me datën 10 janar, tani vazhdoi trajtimin e ilaçeve, një sëmundje që kom pas në gjoks 4 muaj që bëjnë terapinë tu. E konfirmove në kohë apo erdhe pak më vonë? Pak më vonë, gati në dytën. E përëton shumë kesh, sa është mune pa dukshme kjo, nuk është dukshme me njëri, venë nga darë nga darë. Mesaj me shku me vizitë në herë 6 muaj se mbas regulave, si kërë dhe në shteti. Pas taj, vazhdo mjekimet e regulat si kërë janë. Të dhënat e Instat si dhe mjekët onkolog konfirmojnë se ka rritje të diagnostikimeve të reja me kancer vitet e fundit. Kirurgu onkolog Helidon Nina liston llojet më të përhapura të kësaj sëmundje. Incidenca është rritur, pra që ne themi rastet e reja me sëmundje onkologjike në vit. Në 2015 kjo incidencë për 100.000 banor ka qenë të 188 raste në vit. Kurse në 2019 ka shkuar në 2021, kanceri pulmonit, kanceri lëkurës, pra po flas në global, kanceri gjirit, kanceri traktit digestiv, kuptohet tek spitali onkologjik vinë nga të gjitha, por që i trajtojmë si me kirurgji dhe tjerë, kryesisht janë të sferës ginekologjike. Shqetësues betet fakti se ende jemi larg ndërgjegjësimit të kontrolleve rutinë, ndërkohë që qytetet më të prekura janë Tirana, Berati, Fieri e Gjirokastra. Ne jemi prap larg asaj ndërgjegjësimit që njerëzit të bëjnë ekzaminie. Pacienti tek ne vjen me vonesë. Pra, kjo duhet shërbejë qikë për ndërgjegjësim për të gjithë. Ajo që është parë që kemi pasur dhe raste të avancuara lokalisht. Pra, kanë ardhur raste që i kanë lënë pak mbas dorën. Po në qofë se do flasim për qargjën, ne mund të flasim Gjirokastra, Fieri, Tirana, Berati. Mund të them për Gjirokastrën dhe për Fierin ka dhe një veçori, sepse janë dhe populatë që më të vjetra në moshë, pra është popullat pak me moshë mesatare pak më të lartë. Grup moshat më të pregura kanë qenë gjithmonë grup mosha mbi 50 dhe kryesisht 70+. Rreth 3600 ndërhyrje kryen në një vit në këtë spital, ndërsa gjatë pandemisë onkologjiku ishte e vetmja strukturë që nuk reduktoi numrin e operacioneve, në krahasim me spitalet e tjera në rang vendi që pak nga pak po i rikthehen normalitetit post-Covid.